Përshëndetje, Los Shkomona, mirë se erdhët në videon e radhës. Si që një të po, gati se sa s'ka thira këshomi, unë jam të shku në iftar. Qështu, jena të prit, që kam rabe? Oh, që kjo e qantës më ra? Më prish qanta. Na, sritin e këna prit, e rishtit në shleu. Qështu, jena të shku në restorant, jena të shku në një vend me hongër iftar, edhe tash t'ju marr me veti. Shumë e fortë ky stili. T'ju marr me veti. Shtu. Ka dashti mos t'i mshoj i kerit pa hiri. Do e shkëputi pak këto videon. Pra, iftari me se s'ka thirë edhe unë jam nisë, dhe më thonë ma saksisht jam të shku te Ragazzi. Ai dosti jem, pronari i restorantit, më ka thirë në iftar, edhe po shkojmë në iftar te Ragazzi. Po është kur gutësh më mërina, i kon kitë semaforat kuqize. Hajre, inshallah, këshire rruga shprast, semafori kuq. Iftari tradicional Sharska. Qëtu se di shka që kjo? Tarator. Tarator. Hajde, na boftë mirë. Dulla? Me që më kini thonë, me i qizu deri si ferë se qka bëjna tek bëjna, atër që, do më thonë, jam të i qizu, ta dini, për momentin, kena me lytë gurzit të shpia Elvës, e na? Te saloni Elvës. Albo, Që stallë, he? që stallë, no? Qa, shto, që, do më thonë, Elva, natën pak e Mickey Mouse-in sën flen. Kena orë me lytë okeja? O, ushtari se kalzova. Gatitu. Bravo, Leshko. Nejse, kena orë me lytë okeja dhe kena kam jau qizu rezultatin. Se... Pelva, ma. Sa kena me fitu. Unë me Naserin jam ortak, ki me ket, edhe Agadull sudi është. Po. Ajde. Jo, stari re ra. Ej, o ti s'takon me bojës me, i zoti shpijës du të mu quve. Jo, Elva e zoti shpijës. Jo, ai, ai pera. Qabën e ka. Qa, jo, kush ajo? Medinja, më sa ajo. Po. Ventilacion. Ventilacija. Kjo dhe klime dhe ventilacia. Të në një. Okej, hajde nisa. Se s'ki qef më marrë vesh që shpejte? A e shet? Plakat me nxjerr kullot. Sa e shet. Lebe prishi ka të rejnë e gurzin e tim ledhashka. Se me se Abdili ka la Petran. E prapa ka ta Do me thonë, në dorë im shelt jam une. Nëse se keni ditë, në dorë im shelt jam une. Që pes gjokera. Po, Që gjokera? okej. Unë në dorë jam im shelt. Naser, pratit. Vesh pak, më fale sa harum me kallzu. Do me thonë, Elva dhe Libra lexon, Lahuta e Malësisë. Kthe mas fletoren, KFC. Kjo me shumë gjosa të dalë shpia eme, po më shnosh. Por gjokeri be. Shire, për kthe ka une. Që une këtu jam të prit 500 e ma vit. Kshi alka që kam gjumë. 500. E ma na 500 e ma vit. Unë i mshel. Edhe e mshel në lejë. Në qizoj Elvedini e kam mshel. O, kush na erdh këto njeri? Luksi. Luksi, pra, që një ki pru, o, Abdilo, që le pak shketë të pru? Po shoh. Po. Pizza. Këto keti kena pi Elvedinit, se sot ju ka bo qefi që është dita e mësusit, e nonës, e cëlla ditës. Krejt, shpi krejt. Shmi të rejtë që ka i. Pe, është lojë kërshë kama. Baci na serem sheli lojë. Anë në cilët, a më i mirën ment, një një. Shtu, pizza, okeja, lozerat. Ka, ka, le, le, mos bo filla, mos bo filla, la, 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 la. O, paciencë. 2-1. Shumë i rëndë. Erdh. Erdh pacienti. Erdh pacienti. E, ai me unë ti. A, Java. kërka sot. Të ma di. O, du, pse vela o kitë s'dën me lujt me ti? Ka çto stil, vëlla, vëlla. Tutën, apo? Këshire me shkoj e bun një kurzë, po shallavit. Lamç, lamç. Edhe çat restorant. Edhe qatë restorantin, nëse ka në kush në restorant kështu të mirë me sugjeru në komente në Kosovë, në përgjithësi, ka shkruani në komente, se jena të e planifiku një iftar me bo me shoshni, e ta dina ku jena të shku çka kena me bo, a kuptoni? 100%. Bravo. Bravo. Na fitum. A di pse kena hup? Mu ka hul ngat maleri. Edhe hupëm. Për ndryshe, ideja e çipsave, Cali e ka shpik këtë. Që e këshim edhe këtu. Oli me ta s'ma Ramazan. Edhe këtu. Mos e marrsh atë bulë, dosh. Ka është bulë mos e marr. Bravo, e la okej. E la. Unë e prej kjo puni elmën e këshiri. Qëllimi për fitu nga ato në Europë. Po, këto që kanë hup këshira, ha, isha po? Kam shumë me hile. Ej me hile. Do më thonë, të fortin është janë të hi, ki kurbani edhe ki kurbani. Ki kurbani ka me ta hup Kosovën. Au, ti shumë të kam qef shti. Ti shumë të kam qef. Sa i zanë shtu videoja? Ta hupi Kosovën, vesh kur dalësh tek pjesa tjetër. 5-0. A këshira qetër, a gje, kira shti në gjumë. Shpitanët kena. Vetë sa për informat, edhe këto. I nxerëm edhe këto. Shti, Kurbani dalë këto të ditë janë këto. Që janë më në vetin më të fortë. Kur kush se një ka morë dy loje me re? Shereve, po unë e me ti mora dy me reme, shkaj të fortë. Veram kesa. Shki kur be s'be shpime, kur s'be shki. Fe, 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 fe. A ju ka marrë malli për me po. Tim flatra. Edhe këtu poshtë. Se kështë të Edhe këtu poshtë. Flatra. Musturu. Hajde natën e mirë. Nimet, natën e mirë, le të shko. Kalla, mos mu afron kamerë qasë shumë. Mos mërë tërnak, hajde, për të mirë. Hajde. Gjukë të amën. Qki seri sa herëve na qëtë diçka punë. Kalzë e bërëm sa sa oti. Që? Sabër. Sabër? no, qysh mi lidh shti punë. Na thot me shku me ble gjevrek deri në Radishan. Edhe na kallzon ato sabër. Për ndryshëm më halët aeroport be kena be. Dulla, aj, shu, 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 si dulla, shuj. Nuk pa desht munale e avionit. Hajde, a përshkina për të nalë. Po pse shkon të thura Kosova dhe ble gjevrek? Po, asë gjevrek ka të hollat. të hollat. A, të hollat forta. Po, me të shesh kalicë. Po, mirë. Shumë fort flokët, e. Nejse. Ja të shku me ble pesh, me në redinin. Edhe thash t'ju marrë me veti. Hajde zhim atje te peshkagjia. Me që kena marrë do peshk jena këthy tash në studio këtu, masaksisht te studio e Nuredinit, ose te vendi ku rri Nuredini. Këtu e ka akvariumin, dhe më thonë, si që një të e po, e ka një akvarium fantazi, që këtë peshkin e kena ble, shive farsiko, shive farsiko, shive, sefte e kom po që si peshki. Dhe më thonë, edhe qëta e kena ble, ping pong thirët kjo, si që ki portokalti. Edhe që këtë zivin që të e kena ble njejt, edhe kjo syti kështë të mëdhoja, shumë interesant. Po, ki maj fort, këshyre fa stili. Ka. Qështu? Tani që këtë bardhin që të e kena blej. Kena blej do edhe qatë që ti një të bardhë është. Ama përgjithësi kështu akvariumin e ka gangën në lidini. Shefa pesh të fort. Super. Nejse edhe këtu jam të përmbyll, do me thonë, videon, nëse keni qef që si vloga Mahalski, ma shumë me pa prej neve, atër futja një like kësaj videos edhe shkruani në komente a doni ma shpesh me pas që si vloga Mahalski. Shihemi videon e radhës, bye bye, ju don Alka. Hey, op, bum!